Kandidat për bashkinë e Kukësit, Sinemati, Admir, të dashur, miq, të ftuar, një përshëtetje për zemrët ju, por një përshëtetje për zemrët të gjithë banorve të Kamzës dhe Paskuqanit, që janë sot në këtë qytet, apo kudo që ndodhen. Dua së pari të përulem me nderimin më të thellë para të gjitha atyre që 32 vjet më parë themeluan këtu në Kamzë në një bastion aso kohet Partisë Punës, seksionin e Partisë Demokratike, duke u përballur me guxim, me trimëri, vendosmëri, me fallangat e një pushteti që nuk njifte ligj as moral. Guximi, kurajo e tyre, përkushtimi me vetmohim, bën që Kamza gradualisht të shtrohej në një bastion të fuqishëm të Partisë Demokratike. Të dashur miq, një nderim shumë të thellë duhet të shpreh për çdo banor të këtij qyteti, cili do që njef historikun e Kamzës dhe Paskuqanit, nuk do mund gjej kum një vend tjetër, një qytet tjetër në Shqipëri dhe më gjërë, ku djersa e ballit, ku mundi, ku puna të ketë qenë me madhe, me fuqishme se në këtë qytet. Ju keni merit jashtëzakonshme, sepse këtu ishte një blok nërtesash, diku më tutjen në Babru, 3-4 palate, por me lumej djerëse, punët jashtëzakonshme, ju që erdhët nga të katër anët e Shqipërisë, ndërtuat këtu një nga qytetet më të bukura, më të mëdha të vendit. 11 vite më parë, Kamza ishte qyteti i gjashtë më i madh i Shqipërisë. Sot, pas 11 vitesh, sigurisht që është bërë ka një pozicion më të lakmueshëm. Por Edi Rama nuk guxon të bëj regjistrimin e popullsisë, sepse do të damkoset përfundimisht si njeriu që realizoi spastrimin etnik të këtij vendi më të madh në të gjitha kohrat. Themelimi i Partisë Demokratike të Shqipërisë në Kamzë dhe në mbar vendin ishte një ngjarje sa personale e rëndësishme për çdo person, po kaq e rëndësishme për kombin dhe vendin. Ishte e rëndësishme për çdo person se kjo datë nuk është thjesht themelimi një partie, por në të vërtetë kjo datë është data, është ditëlindja e dytë, ditëlindja në liri e çdo shqiptari, pavarësisht nga bindjet e tij politike. Kjo datë shënon rrugën tonë, rrugën e çdo individi, çdo qytetari,
të shoqërisë dhe kovin tërsi drejt të ardhmes. Dhe sot, pas 30 vit, pas 32 vitesh, Kamza dhe Shqipëria është së paku 32 herë në largë nga ai pozicion që kishte 32 vite më parë. Liria funksionoi për shqiptarët. Liria bëri që shqiptarët në një harë kohor të shkurtër të kalojnë nga qytetarët me rrogat më të ulta në botë së bashku me ugandezët dhe angolezët, të kalojnë në grupin e komëve me të ardhurat të mesme të larta. Bëri që shqiptarët, njerëzit me rroga simbolike dhe qesharake në vitin 92, të tejkalojnë të gjitha kombet e Ballkanit në vitin 2012 për rrogën mesatare, përfshi këtu bullgar dhe rumun që aso kohë ishin vende antare. Bëri që vendi më izoluar i Europës dhe noftan planet të hapet drejt botës, të antarësohet në Këshillin e Europës, të antarësohet në NATO, të firmos marrëveshje e stabilizim asociimit, të firmos liberalizimin e vizave, të marrë rekomandimin për statusin e kandidat. Janë ato vite në të cilat Shqipëria u përzgjodh, u përcaktua si vendi që do të kryesonte OSBE-n dhe që do të kryesonte Këshillin e Sigurimit. Të gjitha këto sepse ne ecëm në rrugën e ligjit, në rrugën e lirisë, në rrugën e prosperitetit dhe të dignitetit kombëtar. Në vitin 97, Partia Demokratike kaloi një tronditje të thellë. Të shumë të ishin ata që menduan dhe besuan se kjo forcë politike do i përkiste arkivave të historisë. Por u gabuan. Shqiptarët i rikthyen asaj besimin dhe në 8 vite ajo arriti të transformoj Shqiprin në shumë se në gjitha kohrat marë së bashku. Në 8 vite, Shqipria ndërtoj rrug, ura, tunele, në shumë se në gjitha vendet e rajonit të marë së bashku. Në 8 vite, Shqiptarët arriten që pothuaj gjysmë e familjeve këtyre të kenë në shumë se një banesë. Në 8 vite, ju dha një nxitje madhe biznesit, u dy dhe trefishuan bizneset. U trefishuan drurt frutorë. Shqipëria u bë një eksportues i qumshit, vezëve dhe dhjetra qindra produkteve tjera. Pra, të gjitha, pa përjashtim, fal programit Partisë Demokratike, program i cili ka në epiqendër qytetarin, lirit dhe të drejtat e tij. Program që ka si shtyllë interesin kombëtar, interesin e Shqipërisë. Të dashur miq, Ronald Reagan thot me të drejtë, demokracisë i mjafton një gjeneratë për të zhdukur, për të arkivuar.
për fat të keq, ajo që shofim ne sot, ajo që përjetojmë ne sot, është dramatike, është tragjike. Në vitin 90-91, banorë demokratë të Kamzës dhe të mbarë Shqipërisë, jeton në një imonizm të plot. Diktatori Ramiz Alia, i cili bën të gjithë çka të mbahej në pushtet, megjithatë nuk tentoi asgjësimin e opozitës. Jo, sot, pas 32 vitesh, një bastard i blokmenve hoxhist, një pasardhës i një intelektuali xhelat, i cili do firmoste në vitin 1988 në gusht, varjen në litar të poetit disident Havzinela, vetëm e vetëm se ishte kundërshtar i tij politik. Pas 32 vitesh, do përdor çdo metodë, do bëjë gjithçka për asgjësimin e Partisë Demokratike. Po bëjë gjithçka për spastrimin etnik të Shqipërisë. Demon pushteti, dëshmon se është i aftë të shkel çdo parim, të shkel çdo norm, të shkel çdo moral, që të qëndroj për vete në pushtet. Edi Rama është një armik i egër i votës së qytetarëve shqiptar, duke plaçkitur, grabitur votën, dhunuar votën. Ai kaloi nga mandati në mandat. Dhe tani mendon se me vendime antidemokratike, antikushtetuese, duke mbajtur peng vendimin e gjykatës, t'i jap një goditje shkatruese Partisë Demokratike. Kjo nuk do ndodhë kur. Ne jemi sot këtu. Ne jemi sot këtu për t'u betur. Se Edi Rams do t'i rezervojmë fatin e etërve të ti barbar. Se Edi Rams, semonizmin e ti nuk do ta tolerojmë kur më. Se ky kryeministër, i cili për pushtetin e ti arrin të korruptoj një nga 2-3 njerëzit më të rëndësishëm për sigurinë e Shteteve të Bashkuara dhe të botës së lirë, e kontrakton atë me permisione të shkatrimit opozitës, ne zotohemi këtu se Edi Rama do të bësh përgjegjës në Gjermani për këtë. Demokratët nuk ta falin kur këtë akt të turpshëm, antikomtar, antidemokratik, antikushtetues. U bëj thirrje shqiptarve, kudo që janë, pavarësisht nga bindjet e tyre politike, demokrat, socialist, pa parti, shtroni pyetjen vetes. Çfarë përfaqëson për ju një kryeministër
që rekruton me korrupsion një nga 2-3 njerëzit më të rëndësishëm të vendit përgjegjës për paqen dhe sigurinë në botë për karrigën e tij. Çfarë norma ka? Çfarë përfaqëson ky njerëz që përdor një aset rus për të shkatruar opozitën e vendit të tij? Ky është një armik i juaj, pavarësisht nga bindjet politike. Ky është një turp i juaj, i joni, pavarësisht nga bindjet politike. Ky do të shpërur një minutë më parë, sepse është fatkeqësi e madhe kombëtare. Duke ardhur tek ju, po lexoja në një gazetat më serioze, prendimore, se si një zonjushe i trokasi në shtëpi dy agent FBI dhe i nxjerri një fotografi në të cilën ishte Charles McGalligan dhe Edi Rama. Zonjushes ju tha, a i njefti këto dy persona? Ja, ky është kryeministri në faqezi. Ky është faqezi. Është bërë votit, është bërë i kërkuar, kudo. Ky s'mbahet më. Asnjë ditë, asnjë javë, asnjë muaj. Prandaj dhe edhe njeri kërkoj, t'jap dorëheqjen, se asnjë alternativë tjetër nuk ka. Partia Demokratike angazhohet në një betejë finale, betejë me të cilën ajo ka si qëllim madhor rikthimin e votës lirë për shqiptarët. E rikthyem votën e lirë në Partinë Demokratike, në zgjedhjet drejtuesve të saj. Rikthyem votën e lirë në zgjedhjen e kandidatëve për qytetar të parë. Por kjo nuk ishte qëllim në vetvete. Qëllimi ynë madhor është rikthimi votës lirë për qytetar shqiptar. Dhe këtë do realizojmë. Vota lirë dhe Partia Demokratike janë një të pandarë. Vota lirë dhe drejtat e qytetarëve janë një të pandarë. Vota lirë dhe dinjiteti i qytetarëve është një e pandarë. Vota lirë dhe shteti ligjor janë një e pandarë. Vota lirë dhe ardhmja e qytetarëve, e ardhmja e Shqipërisë dhe kombit është një e pandarë. Ndaj dhe ne do jemi në këmbë për të përmbush misionin tonë, për të arkivue në koshin e historisë një person, një regjim si ky Edi Ramës. Zonja dhe zotri, jam sot këtu gjithashtu për të bërë thirrje të mobilizoni me të gjithë potencialin tuaj në mbështetje të zotit Arjan Hoxha. Kamza, se tradhtoj kur Partinë Demokratike veç se në rastet kur ajo e tradhtoj pabesisht atë. Kjo periudhë merr fund. Ne do bëjmë gjithçka për fitoren në këtë bashki dhe u garantoj se do ketë një ndryshim të madh. Ju jeni dëshmitar për kujdesin e treguar për para për këtë qytet edhe gjatë periudhës së qeverisjes së Partisë Demokratike me kryebashkiak General Mziu. Forcat tona do të shumë fishohen
në mënyrë që qyteti i Kamzës të bëhet një ndër qytetet më të zhvilluara në të gjitha aspektet. Një ndër qytetet më moderne të Shqipërisë. Modeli që sot qeverisë në Kamzë është modeli më i shëmtuar, më shkërzor, që ka patur Kamza në vite, është modeli i Erion Betonit. Unë e di se njeri quhet Erion, tjetri quhet Rakip, por dy fjalë do t'u them, përsa i përket dorës janë vlezër siamez. Janë vlezër siamez. Rakipit dhe ta marrë vesh gjithë Kamzë e Paskuqani, dorën ka lindë me dorë, po thuj. Sa e shkon në fshat vetë, të nesmen numëronin kuajt. E dini vetë ju. Edhe në migracion, pa dorë nuk kanë dejtë. Kurse këtu i pa përmajtur. Këtu u fut rusë pa shkollave. Një loj, si Erion Betoni, shkollave pa asnjë, absolutisht pa asnjë problem. Shkollave në cilat prej tre vitesh zhvillohet normalisht mësimi. Po pse këto ruspa? Sepse do t'i ndërtoj me 3.5-4 milion dolar. Do t'i ndërtoj me një çmim minimumi 4-5 herë më të lartë. Do të vjedh pra 4-5-tat e shpenzimeve në çdo shkollë. Riktheu në këtë vend, turnet e treta në arsim. Në vitin 2005, arsimi këtu ishte simbolik. Me tre turne, dhe kuptoni vetë, turni tret ishte krejtësisht Keleshko. Peshqeshi jo i tërmetit, po i hajnisë, së Rakipit, bërë që këtu të kthehen turnet të treta. Rakip numro ditët me 14. Me 14 maj bëju gati dorëzorçilsat dhe të pret ai fat të cilin i ke përgatit vetës. Partia Demokratike zotohet ti shëndroj bashkine, të shëndroj bashkine Kamzës dhe bashkitë e Shqipëris në shtëpit e para dijitoze të qyetarëve të Kamzë dhe mbarë Shqipëris. Zotoj, të qiroj qyetarët e Kamzë dhe mbarë Shqipëris nga taksat absurde që përdo që vjedhin ata. Rakipi është bashkëfajtor në organizatën kriminale të djegësave. A ju merë ju taksë pastrimi, trefishin e taksës që u takon të paguni. A ju merë bizneseve, taks pastrimi, pesfishin e taksës që duhet paguajnë, i qonë të gjitha këto para, në minjerën e Floririt, të Edi Rams dhe Erion Velis, në fushën e Sharës. Atje, çdo tonë, mbeturina, kompostohet një lloj si 20 vite më parë.
Kontrata thot se për këto tarifa është 11 euro për ton. Ju paguani, qytetarët e Tiranës paguin, qytetarët e Krujës, Fushkrujës, Kavajës, Rogozhinës paguin. 29 euro për ton. 18 euro për ton. Në 5 vite janë bërë 54 milion euro. Kanë shku në kontot bankare të Edi Rams, Erion Velis dhe organizatës tyre kriminale. Edhe akipit në i thërime japi, nuk e lanë pa gjatë, në sigur t'ju. Po, po. Ndaj dhe këto zgjedhje janë të një rëndësie të jashtëzakonshme. Të një rëndësie të jashtëzakonshme s'pari për dalë nga monizmi, për të përmbysur monizmin. Së dyti, për të përmbysur një regjim që një farë mënyrë po shfaros, po shkreton Shqipërinë nga shqiptarët, për të përmbysur një regjim që po vjedh difenat, tardhurat, financat, pasurit kombëtare të shqiptarëve, për të përmbysur një regjim që vetëm me skandale këtyre ditëve është absolutisht regjimi më i damkosur në planet. Ndaj dhe njëherë, ju ftoj në këtë betejë shumë planshe, të shumë fish, në revolta, në protesta, në fushat intensive elektorale, të shtrojmë 14 majin në ditën e triumfit demokracisë, triumfit tuaj, interesave tuaja, shoqërisë sonë, Shqipërisë dhe kombit shqiptar. Rof Kamza, rof Shqipëria. Faleminderit.